Ecuitoi-mă, ma, nie jet me aki. A do t'kem t'u val, lullën për shafi. Si zën malje, trupin si selvi. Synim zjarë e ke, buzën si qërshi. Ai mi dhe frako mali tim, trënda fire mu lume ves, në këtë nato pakim, putin ta në po e pres, prejnin tim nuk kej pikëllim, do të shkrihen të shuni, e jetë pres me padurim, të jetojmë sa jemi të ri. Lulja jo te, për të son të jam unë, dashnia jonë s'po du me pas pun, mali bun ka marë sa shumë, se dashnin për ty se gjej unë askun, mali bun ka marë sa shumë, se dashnin për ty se gjej unë. Ai mi lo sera con mali tim, trënda fire volume ves, në këtë nato pakim, puzim ta me po e pres, prejnin tim nuk e pikërim, do të shkrihem të shuni, e atë pres me padurim, të jetojnë sa jemi. Faster, ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum.
Zonja dhe zotrin, ne jemi gati të lëshojmë Luanët në zemër Luana. Dhe për të prezentuar ata, vjen në sken Luana Vjollca. Sa të bukur që keni bërë, që kemi kombinuar. A ka mundësi duar Turkia të vazhdojë gjatë për trupën timet mërkullueshme të baletit me në krye Almendën dhe Rinor Gjicera. Faleminderit për punën e palodhur. Çfarë do bëjmë në sonte? Do këndojmë, do kërcejmë, kemi Gjida. Kemi surpriza. Atëherë ju shkoni, bëheni gati, son do bëjmë një mini hapje këtu. Okej. Okay. Më doni mua apo i doni të tuaj dhe kapitenët që dal direkt në temë? Apo 30 çik vet. Mua sa bukur. Atëherë, sot kemi vendosur të plotësojmë dëshirën tuaj. Po ju regjia, mua më doni kaj shumë. Sot kemi vendosur të plotësojmë dëshirën e pa fundme të publiku që na ka kërkuar. Ju lutem bëni një program masiv me shumë të ftuar. Do kemi të ftuar pa fund sonte. Dhe si që ka zakon këtë program, do kemi të ftuar nga shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, siç duam që të pak të një prej tyre të jetë prezent me ne. Mos na mungojnë ata, se i duam fort dhe jemi një Shqipëri e madhe e bashkuar dhe e kemi qëllim kryesor këtë. Përveç kësaj, këtu te kapitenët e Luanëve të Kuq, kemi rikthimin e një prej kapitenëve të skuadrës së Kuqe në sezonet e kaluara. Dhe përveç kësaj, do e nisim sonte me lojra. Lojrat nuk do i bëj unë, po do i bëjnë kapitenët. Nuk do thritën kështu zonja e zotrimi presim kapitenët. Do i thrasim si që ka hije në këtë program duke luajtur. Dhe e kemi fshehur letrën e dënimeve tek orkestra, se vetëm aty jam e sigurt që nuk ma prek njeri, se nuk e din pse çfarë ndodh kus jam unë. Do drejtojmë te orkestra ime e mrekullueshme me Eduard Turkitje, ju lutem. Ndihem sikur po martohem. Opa! Mi mbrëma, si jeni? Mirë? Maestro, si je? Qa të bëjmë sonte? Do kemi ato kolazhet popullore tona që nuk na ndajnë, i kemi edhe sonte se shqiptarët tan vdesin të kërcejnë, të festojnë me ne. Uloni aty pranë televizorit të TV Klan, mos e ndroni stacionin, merrni çfarë keni për të ngrënë për të pirë, se është nata e gjatë sonte, okay? Kemi fest. Tani, kemi fshehur këtu tek ti, një 2-3 dënime. Okej. Okay. Si funksionon loja që do jetë si dënim për gjatë gjithë programit edhe për të ftuarit? Keni parasysh atë viralitetin në TikTok? Është një lojë në TikTok. Keni TikTok apo jo? Qysha, sa shumë TikTok e pas keni? Na trembet. Njëherë pikë së pari, faleminderit që na bëni viral për TikTokra. Kemi zgjedhur që një nga ato lojrat e TikTokut ta bëjmë këtu në programin ton. Çfarë kemi aty visi? E para, kapitenët vinë si belly dancer. Okej. Okay. E dyta është kapitenët vinë si striptiz. E dëgjuat ma? O teta, po nëse do si striptiz, të si e më striptiz, të aman që të sohu. Që do besin dhe orëgjën si striptiz, aman. Jo, falim derit, kush ishte e para, se për qaka. Tani ti ndryshoj edhe unë të zjerë. Ndryshoj, që mos të shoh. Sa më përqenë të luaj, unë mund të hama gjithë program duke luaj të vetë, për shumë. Që duam të tuarit? Si doni? Që që avdishet mi zonja? Këtë zjedhë? Ja, të tre. O, zonja zjodhi lartë, kapitenët vinë, zonja e zotrinjë, Beska Laku dhe Olcë Bëlyku, si belly dancer! Mjafton!
Besi mjafton. Besi kam baru. Hisha ti kush prizën. Hisha prizën. Hisha prizën. Po sa të kishe kokat. Ai do të kuq. E ka të kishe fare. Jeni lodhë? Ëh. Nuk mund të ripa e thënë, ta shi që është bërë Luana sot një bukuria rral, nuk e di të me thënë. 100 pik, Luana! Direk! Faleminderit. Paska prap, paska prap! Faleminderit, Olsi, shumë. Mishë na fute me bilitet, shi që. Mishës na fute me ato, që a quen ato, këto të balerin dhe këto. Me puante! Ha? Me puante! Po, është ajo, ja ka ma shumë. Me puante do viti kusht tjetër, sante. Kushe? Por, por... Kapiten! Se mu e oqë nuk ka burnone me nasë vëndësumë këtë program. Nuk ka burnone? Burnone me nasë... Dijo, unë mendoj që sonë të mund t'ju zëvëndësaj. A, si... A, nasë vëndëso kushteve? Nasë vëndëso kushteve. Nasë vëndëso kushteve. Më vje keq! Më vje keq! Më vje keq! Jo, vite orkestrën! Jo ti, se ti do m'hishe mu dhe veshe Mateosin, jo ti. Tjetër! Unë them kështu, që t'ku të gjithë ata që më në ndjekin, për qëfar e kemi fjallën, e cimë e tëftuarit, se pas e e zjedhve të publiko ajo zëvëndësona, për e. Dekor, sonde, tëftuarit e mi janë, Florian Binaj, Drena Bazi, Antonella Berisha! Këtë e pas e pasti! Të! Këtë e pas e pasti! Glorë, mirëse e rëdhe. Për shëndetë, mirëse e rëdhe, Drena. Mirë se erdhe. Asa e bukur. Okej, Florish, nga të rre zemra, të rre nga të kuqët. Të rre këtej. Opa, opa. O shok. O shmësuar të rri pari. Ti je, ti je shimbi. Ti je. E thret gjaku, gjaku. O shmësuar të rri pari, s'ka faj. Dhe më thonë, është instikti. E që me Luanët dhe verë. Të mi, janë Rezart Veleshi. Përshaka. Përshaka. Kam derë në kombit Gjotë. Përshaka, kam derë në kombit Bujar Shamili, Adelina Tahiri dhe Sabjani. Kuje, kuje, sa nga kështë e marmalë, sa kështë në pau të akuaj. Bujar, bujar. Adelina, mirë se erdhe. Mirë se gjenda. Sabjani, mirë se erdhe. Mirë se gjenda. Asë sa bukur, që jemi përsin dasëm sonde. Antonella, Antonella, ti e më përsin. Pashto me Sabjani në te. Atër, sa të takohen të ftuarit, se kemi shumë punë dhe kemi shumë të ftuar sonde, do ka lejmë të sikla e zemër Luana, se nuk e fillojmë do të lojë ndryshe. Ju e dini që në programin tonë, gjdo javë ka tëftuar, janë që kanë përgatit. Special! Okej, po vikë, du të dungim. Ta si ishtë duku puthur ende. Kemi këngtar her pasere, javë pasjave, dhe a i son të për ne, është këngtar që ndoshta i ri në mosh, por ka bërë namin bujarë, zonja e zotrinë, kush është më besë? E visë me ari! Startuar lojën edhe do marim i qik energji së është natë e gjatë sonte. Hajde gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Gëzuar me Golden Eagle, me produkti në mbi 30 vëndët të botës, që na jep ka shumë energji. Falimderit për fjesë shumë. Falimderit që keni ardhur, gëzuar, dhe na jep ka shumë preski. Gëzuar, gëzuar. Loja e parë. What's up, bitë? Atër, Florin në 4 sezone, apo 3 sezone ke qenë, 3 sezone që ka qenë kapiten e skuadrës së kuqe, ka kërkuar resht një lojë që nuk e dipë se si a realizuam kur atje, po ja kemi bërë në realitet këtu. E mba mund këtë që e ke kërkuar gjithkoz? Shive pak në ledhë.
Po. Do realizojmë tani. A ke po të sinqert, a ke po për emisionin? Jo, e ka kërkuar vërtet. E ka kërkuar vërtet edhe e realizuam këtu. Si funksionon? Olci, Bujar, dua vëmendjen tënde. Si funksionon? Do duhet vetë ju të jeni këto x-at edhe këto zerot. Kush e bën treshin i pari, arrin të rëmbej 30 pikët e para për skuadër. 30 pikë. Por, dije që në këtë loj ka avantajsh më shumë a i që nis lojën i pari. Që do thot, për ta përcaktuar se kush e nis në skuadrat, do duhet të bëjnë kapitenët tanë të dashur një mundje dore. Më fal, Luana, vetëm them diçka. Pra kjo tregon. Më fal. Kjo tregon që e ke vënë re që gjithë lojrat që kemi dhënë ide nuk janë bërë kur televizion. Bravo. Do bëj kur ti ke. E ani. Ai ti. Sa ai. Përgatituni? Nuk është Antonina, është Adelina. Ka dhe një gjë, prit. Ok, që keni ma? Më vaj, ka vetëm një problem. Që unë fitova për vetëm një arsye, që Besi tira dore majtë, mu mra dore djatë. Unë jam për vetë. Mirë, atë e pozicionojme në gënde. Quhet. Erdi Bujari bashkë me Antonila. Apo, jo, Antonila është me mua e Sabianin. A ka mundësi të vazhdosh me Sabianin atë? Sëmë të talohen se i kanë kapër të dy flokët, i kanë flokët e drejta, nuk kanë kaqorella, që ju mos bëni këtë cilë nga troni. Ju ra batuta poshtë. Po, si zonojme në përgjë. Nga një. Unë një nga. E në që më bëjtë qime. Po përbëni që në mundi e kravë, gjithë publiku thonjë të dy emrat e kapitenve dhe gjoj bolësi. Bolësi. Ate, duke qenë se skuadra e Olcit fitoi, do duhet që të parët që të pozicionohen. Janë Bujari dhe Flori, që që zidhi nga një vënd, ju lutem. Bujar, zidh vetëm një pozicion. Kuba. Ate, më Bujar Shemirja, onë të njerë i kombi. Zidh nga një pozicion. Bujari është dhe gjithashtu, më fal, Bujari është gjithashtu dhe nderi i kombi, që që duham një duar të rokitje, se e ka merit të të skatë. E vërtet, amore, amore, prezentove, bravo, smalano. E ka njështë njërën si artisti merituar, tani është nderi kombit dhe meriton tjetë nderi kombit. Absolutisht. Duar të kiti e madhë për Bujari. Më shumë sportivitet, kër i tham të këndojmë, tha jo më unë do luaj, jam i ri, kam energji, do luaj sonde me ne. Tani, grupi, si funksionon? Do vendosën të pare të Flori dhe Bujari dhe pasta ju me shpejt do duhet të zini vëndet në mënyrë që të bëni treshin e pari, okej? Kështu që e janë i afer. Flori dhe Bujari jemi gati. Bujari! Flori! Adelina! Dreni! Sabian! E shkënjërë. Bravo, Bujarë. Shtë e sa bukur. E njësë mirë. Sa më përqenë. Si e kishtë këtë vetë pa ju thënë unë ju lutem. Ua, sa bukur. Ja, shumë bukur. Sa mirë, më përqenë shumë. E ta flori diska shumë bukur. E kanë marrë me zërë. Në vërte në atë ekip është Bujarë në deri kombit, po në kema dreni kombit. Tu më që të kam tjërë. Oke, se 30 pik janë, 30 pik. Nuk në ndodhë i gjë, 30 pikët e para, Flori jemi mësuar që... Një aftë të shkojmë ke rota. Ne, ashtu. E, ka rase që rota të vërteton të kundër, nuk është vëtëm rota. Ajo rota është shumë problematika dhe duhet me ndojmë këta eshin farë. Ta është duke nga emisioni? Qështë kjo rotë këshu lufto derin fund të amërë tjetëri kotë. Olë si të shketi, se në 2023 në fatin në rotë e këti. Këpesi, si kur i ka i fati, që ka këpesi? E sa këpi koma i vjetë se për të problem. Shdo puntate ka hongër ke rota. Si funksionon loja e dytë? Tani, Bujar, aty e afur ke Adelinën që sapo ka fituar një kup për një konkurs kërcimi. Eduardo Kasimi qik. Pa i mderin. Kemi drejnë.
Drenin që e ka marr pjesë në filmin e fitore, kështu që jemi vetëm mirë aty. 10 vjet. 10 vjet, po s'ka gjë, nuk ka rënë të shkuara. Jo, s'kam qenë shumë mirë. S'ke qenë shumë mirë? Do shohim se të jesh sonte. Luana, këtë loj me fitore, sepse me fitore erdha dhe këtu nuk e lej. E shofim, Sabiani po ashtu me dyshën fantastike që kanë kryuar se fundi me Antonellen ma atë këndë, do t'jenë të këtri këmbët Sake Tavanin. Dhe kjo e thuhet ka stile, mos na bëni viral në TikTok, se nuk jam në bjond e vërtet, sa do që i dekorojmë dhe flokët. E di që është tri këmbët Sake Organin, thjesht kjo loja jonë është tri këmbët Sake Tavanin. E kemi ekskluzive, jeni me mua. Sepse Drejni dhe Antonella kanë shumë ankesa. Nuk e ti, a kanë ankesa se janë të dy në një kuti dhe duan të mbyllën aty brënda bashk, apo e kundur të hanë, por do e shojmë tani. Drejni, mos më shgënje. Duhet të kërceni bukur në mëndërën, që të meni votat nga kretari jo një juris. Kami të bukur. Ervis Behari. E Ervis të do jesh një kretari juris. Me duar të rëkitje? Luana, ma silë Ervis në kërë. O Luana, mund të të një shka? Qyqa, Antonella, qyqa. Më të dhemë një qka të urba. Ervis, do i shosh me kujdes. Të gjithë botën e këtë ti në dorë. Kush nga skuadrat, kërcen më bukur e thua ti. Duke qenë se ti e asë një anjës në këtë program. Më të aboja dhe unë, po. Pse të aboj, dhe më të marrë të përgjithë si për. A jemi gati me këngën e parë, ju lutem? Pesa bukur kërcim. Skuadra e kuqi. Po pse më lla? Unim tavanin e Luanëve të verë. Jo, jo. Udoni, udoni. Faleminderit. Kujdes. Bravo. Udoni. Bravo, bravo. Po njerëz të mbledhin. Faleminderit. Bravo. Mjafton. Po nga dytë. Ecim me muzikën numër 2. Po si më rrazo kështu? Jo, hajde ti. Më bukur skuadra e vjerë. Unim skuadrë dhe kuqe. Unë i kokat, unë i kokat. Unë i kokat. Tjeni dhe të gjatë, edhe pak, edhe pak. Unë i misë të vriteni. Sa më shumë ullet ajo, duket vetëm pjesa e kolesterol. Pjesa e bukur. Sorry. Atër, eci me muzika nëmër 3 dhe nuk flasën gjithë në njerë, se nuk kura kupton për huasë. Skuadra e verë se kanë element shumë të fortë Sabian. Po shenjë ka ullë të shenjë të kurë! Do shenjë ka për elementë! Që elementë? Unë duanë të mërë! Po neve nuk... Po
Sa bjen? Sa bjen? Sa shto dorën time? Të ka dalë kërthica? Lere, lere, lere. Asa bukur e lirë dhe Sabjani. Ngri unë dhe pak, dhe e në pozicionin që keni. Ose ta mërë menja. Hajde, hajde, Antonina. Zjarë. Muzika numër 4. Jo, unë do e qitak. Se fitoj ma për jo. Muzik! Ullet e verda. Nuk kam të ullore. Ullet e luanët e verda. Dhe kjo është sfida e fundit. Grisha, nëse dren, unë më shumë që të përqesh. O mret, se nuk duket asë i gjo. Ka qënë, dini vetëm kërëmë. E fundit. E fundit, a? Dini vetëm kërëmë. O mret, se nuk përshu së gjo. Servis? Ma ke poqë? Ma ke poqë të i fitonë? Populat në kusht e mizerabën! Fitonë skuadrë, do me thënë. Kuqe e? Ullet skuadra e kuqe. E ullim deri në fund skuadrë e kuqe, deri në fund, deri në fund! Jo, jo. Deri në fund. Jo, se me e kuqe. Deri në fund të besëm. Jo, se e kompensime që një asensorë. Kujte skuqe. O drejnë, nuk po knaqë është fare? Fare? I'm happy. Kështu të e mbyllni, nuk do jemi një përqafi? Mos i falë dorë, mos i falë në që dreni. Dren, përja shtash. Mos i falë dorë. Dren, përja shtash. Pa me e të rrëma. Ok, ngrim skuadrën e verë. Shko me rjata të tutë, shko me rjata të tutë. Se më që di që apëna pojnë aty. Si e papi. Falë. Qa si klesë. E ngrim skuadrën e kuqe. Oj, bjotë. Jeni mirë, themi të vëndë tona. Mos i kam gjunjë. Frita, frita, frita. Kepi, se qka nëmi kepi? O, Shaloti! Si ndjeni? Për tjerë pysim ata që... Mi mbrëma! Nuk ka shantë, vanë! Jo, jo, më vanë! Osh kopje, osh kopje, nuk ka shantë! Nuk ka shantë, nuk ka... Vetëm të njështë, nuk ka ndodhë... U, sa ju qike! Më falë, të lutë! Ujke këto! Nuk ka ndodhë në iherë...
ta ketë numri 9-4. Që ka rregull? A më fal, se është gocë vogël. Ore, jeni shumë jeni shumë trangu, jeni shumë kastraveca. Si njëtë dhe në aktrim, unë jam balerim, unë ha rukola, nuk kanë balerinat gjoks. Hajde shpirt. Nuk kanë nëzë dhe jetë. Hajde këtu me të taluanën. Jeni shumë dede, shumë demo de. Nuk fletë një balerinë bukur. Nuk fletë një balerinë bukur. Nuk fletë një balerinë bukur si ti kështu. Po ja, më gacmojnë, se më gacmojnë më këto. Lejës, ka që taj, i shortojnë më bërë. Qa të pëjmë nësë tani? Do bëj një urma të lezeqe mjerë, do merem qipën personaje. Pasit do shkoj qikë në banjo. Se po mbyte me ujnë tim. Jam diri këtu. Po mund shkoj dhe pasaj të vijen. Ja, po e gjune, se ka norma. A kupton? Okej, atër, urma pin do bëjmë qipën. Kene bojë për hidraulik? Ja, sa më pëllqenë. A kene bojë për hidraulik? A sa e bukur kjo. Ne të bëjmë urma. Më fakt, oke. O të dhjefësha Claudia Pepën mërë. Qekë. Komplimentë. Zonja Balerin, depiloni e nga mrapa. A ka mundësi sekundë? Po si ka mundësi që sa hapë telefonin, më dha? Uli më ullit durët, uli. Po uli më durët, si ka mundësi që sa hapë telefonin? Se more. Po sigurisht ka marrë telefon, biles të dish një gjë jerë. Këtu ku i e sot, je vetëm për shkak tim. Kam botë famshëm. Te kam botë famshëm. Ne e dim vërtet që ti do bëhesh babi, po kjo nuk do të ti nuk e i dashurin. Kemi 6 vjetë për 6 vjetë. Ne ta thonë për 6 vjetë që kemi. Po mërë po. Ta marrin vesh që gjithë njerë. Dhe të gjithë turp. Pas ka zjedh do me thënë. Pas ka zjedh 30 me në kratë se kjondes. Mos mere me ty tashi se po më shkartova. Më kupton. Më shpërthejnë gjindë. Që e keni kombinuar. Duket sikur i ka qeftë njëjta gocat. Edhe gjyrin e ka zgjidhur njësoj. Po pikërisht më kanë vënë në kandar unë jam shumë më lart se Antonela, më kupton? Shumë far away from them. Si kam mundësi të të bëj? Po çka kemi trenin tani? Po kam lënë të bëj. Po jam se e marr telefon, i them se ne jemi të lidhur. Jeni të lidhur? Jemi edhe më bën tash se sikur ashtu si janë këto sikur ka vetëm të dashurën, ka vetëm gruan. Thuaj që jam goma jote rezervë, thuaj publikut. Thuaj që ke vetëm për çevet e tua. Po ke vetëm për fundjavën. Ka shanse. Ka shanse me çin goma rezervë. Por unë të qisë video. Kuptoj që ke një fiksim me çunat e bukur, por lejer video. Nëse do merre prapë me ty se ka filluar akoma. A mund ta marr pra Florin tu? Po. Po ti i merr kështu çunat. Çfarë të them? Po unë kushtem goma jo të rezervë. Disku jo rezervë. Desha të dëvënë një këshu provë të zeshme. Po. Se unë e balerin jam 12 kile në kandar jam. E kuptoj, mund të të pjesë se është më etike, se shëra pajtë të akuemi. Ti si quash? Saramonga Spiçka. Jam Kroate. Kam bërë akademi, bires ka qenë dhe drejnë jam tje, po si të regoni, pra ne bëgë shumë dhëni të rësarë. Zagrebë. Po. Kemi qenë atyrë bërë për master. Për master. Saramonga Spiçka. Po, shkretë. Full dhe kam 2023 ma gjendën. Oke, për shkur si të rasin. Nuk... Ti se që harukullë. Se që harukullë, a? Mu ta marrë pak të urinë që të bëjtë sa skot me mua, se kam qefë. Po për qenë shumë. Ta marrë shti hopa? Jo, jo, kytë mu marri mu. Se unë për të marrë atë... 12 kilës. Do bërë disa skot me mu të lukë. Pa të jenë shkri. Ti të rekojtë ati basa për e gjelos. Vetëm një dylim rukullë ha për drekë. Ashtu të dhe. Do bërë shtë 10 skot me mu të anit lukë. 10 skot, po. Flori, bëndo? Tani se do t'i Si do? Kalispiçk, dhe që i kroate. Si do, ajde për, ajde për. Të mërshme, të mërshme. Kujdes pantalonat, Flori! Muzik! A ti sa bukur të ngjatë e kjo nga para? Je shumë... Me veshë ritmik që nge... Me kë? Me veshë ritmik. Ishte kontratem muzika. Ja, je pjenë shumë. Flori, bravo njerë për energjinë që e mbajtë gjithë këtë lopë. 12 kile gotës. A mu të marrë pak Adelinë. Po që, të shatë merë pak me Florin, po okej, hajtë se ti... Merë me Florin, merë me gjithë jetë, në urdro, që do t'i të... Ti bjene dhe që orientojnë gjithë skete. Po që do t'i bëjë? Jo, doja t'i Shiko kush luan, ku grisen pantalonat të kësa bënë këtë svidën, jenë regull këthe uj qikë. Po jam peshe e letur. Më të madhe kësa e rrë. Po jam dhe peshe e letur, më nuk e dëmtoj, nuk e dëmtoj. Bravo, e shumë fuqishëm. Shfarë do tani? Madeline, kështë një porosi. Po, okej, shko. Jo me bujarin, jo me bujarin, jo. Këtëm bujarin lera. Jo, se është një një kombit. Ja, vësit ka lutë, Tregojnë qikë për ato gërrimët. Ja që shokë është ke. Shiko. Jepi, qëfar ke me Adelinën? Nuk të torturoj, dëmë të thënë që
në mbash mua për skot. Po mund të të bajem ty për 2 ose 3 skot. Hajde, mbajem. Se un pi 6 paketa cigare në ditë. Po e çova 4 mund të vdes këtu. Falë balerin, po mos u ktheve pak padashje në zotëri në këtë moment. Jo. Jo 6 paketa cigare? Jo, spin meshkujt pin më pak cigare se femra. I vazhdon ti është gocë. Gjithmonë. Po ne paskara numrin ty. Gjithmonë. Eci muzik. S'mundem. E kuptoj, nuk mundem. Faleminderit, është shumë mirë. A mund të shkoj pak në bajnë se po mbushem nga urat e mia. Merr Antonelën, merr apo jo, Antonela po abonimin, abonimin. Besohet, ha? Vjen që orienton që skenën dhe ikën. Po me drenin çapati. Edhe mua më fliste në vesh. Si ti bon drekeshi. Më thuaj që i imi, për ti, më thuaj që i imi. E pas ka zakonë, të qitë, e kuptoj. Atëherë, duke nisur nga kjo që sa pëndodhe në skenë, unë dua të shoh tani, në led, disa sekuenca të shkurtra. Që ke morë si sot? Që ke sot më të më? O shi, o shi, emocionuar nga... Nga kombi i deri. Deri i kombi. Ta është tërbulluar, Orsi. Okej, disa sekuenca, sepse ndryshe nga kapitenët e skuadrave të ndryshme blu, të verda, etc. etc. Kapitenët e skuadrave të kuqe kanë edhe një sy të keq që i ndodhë të qka kapitenëve. Besive të mërzohet, Lori të grisën pantalonat. E shojmë pak? Sigurações, pagou em música. Tu te pagou cachorro, tá com sujo. Eu não... Tu és Flori, Tani. Unë jam mësuar të ulë. Vaj, paska i sho. E para që i ka së një kesh. E dyta, unë rëzoj, Flori u hap ka b***. E në fishme është edhe ti, edhe unë ti bindë në titin dhenë. Unë bi, unë patalon, unë qanë një vend. Unë bi me kokë, ti bi me b***. Do shojmë sa jemi me pik tani. Hajde, ne fitojmë gjithësësi. Ne jemi para. Po, e kemë e losë. Ne jemi para. Ne jemi para. Po. Po ne jemi para. Luanët e kuqë kanë. Jena minus, jena ma pak. Po e njëse këtë e jena ma pak. Plot, me thoni pra. Plot 70 pik. Me Luanët e Verdh 130 pik. Antonella, Antonella. Apo e kështë Sabjani? Po vazhdo me Sabjanin të të ndi. Shumë mirë se zhuta në qeja, dhe rritani pak futa të. Okej. E paguajni besin që humë gjithmonë? E paguajmë, ha. E paguajmë shtrejnë, kështu që prendaj nuk jabim kërpi. Humun, humun, shumë. Problemi këti. E vërtet kjo? Jo, mo. Kush humë, unë jam para kishës. Në kena marë për frisë këtë dilë të këtë sezon. Këja fustot
ta thot çfarë. Mirë, respekt që ka kjo për ty. Okej, çka keni ju të dy sot? I lejmë që ka absurd ftuarve. Kemi të shumë ftuar dhe i kemi nga ato të ftuar me kimet. Edhe ftuar që se kemi pas në skenë, edhe ftuar që janë legjenda, janë. Dhe më fal, ne përveç se fitues për kërcim, ne kemi dhe fitues të një nga shpive. Shpite barit? Jo, jo. Ja, Sabianit. Nuk e fitoj kërë, e fitoj Liri, për ka morë 5% kërë. Klim. I ke marë? I ke marë? Jo. Si ka marë për te? O, zonë. O, zonë. Ta që kolla e ndaj 50%? Jo, nuk e ti janë nëse. Po, okej. E bo. E ti me... Qa kemi tani, Flori? Tani kemi... Tani kemi... Tani kemi përgjigje në analizave. Jo për më për i shokun ty. Okej, që të pojmë tani? Lori, se t'inte, diti besi që të pojmë tani? Po t'jere. Qëpar të pojmë, ha? Jo, atë dhe mund. Shpathi? Do rikëtim parashikimin e motit... Në të vëklan. Kushe më pamon që unë kam bërë parashikimin e motit 6 vite radhazi. Edhe Flori ka pas një rol interesant, por në fakt sfida është për Luanët e Verdhë. Adelina, ne e punin rahat në këto orët natës, se nuk e ka marrë akoma mali. Si shatë të mëllëve punin. Qa pëtojë Flori? Jo, ata janë keshë për pikë, shu që ata le ta bëjmë të lojen. Pikërisht. Ne imi... Mund të sfidojmë në rase dua, mund në sfidojmë. Jemi full, full, jemi full. Adelina dhe Sabian, jeni në një sfid të përbashko. Do na duhet të bëni parashikimin e motit në TV Klan. E fituam. Fituam? Hajde një me vetësimin që ke aty në mes të skenës. Më shëqyro pak visi, Adelina, Sabian janë. Këtë zdo e bëjë mirë, këtë zdo e bëjë mirë. Zdo e bëjë mirë? Jo, zdo e bëjë. Se unë mendoj që ti ja delë me sukses në qëtë shka. Po, po, po. Edhe njëzit kanë që të shojnë se si ti mund t'jesht në ekran. Kur jam spontane, po kur duhet t'letëzoj dhe t'bëjt diqka, aty e zdo e bëjë. Atër ti mund t'a bësh dhe spontane. E shon që i ke shumë qefësyzët, që u pëzionovi direkt zjedhësh, zidhe një palësyzë edhe ti, Sabian. Si do jep Hajde një, përshonë. Unë të themë në parë. A, bravo, Sabian, bravo. A, gjashtë pik, direkt, gjashtë pik. A, Luana? Gjashtë pik. Gjashtë pik, direkt. Hajde, pa të mirë, dhe syrë dhe të morë. Oke, Adelina, në mes të skenës, sfidën e pare ke ti. Mirë se erdhët në parashikimin e motit, në vendin të orë, letoj... Letë së shofim se qëfar parashikohet. Unë këtë syza sho qartë, po sho shumë qartë, sho gjam, ma djeshiu dhe breshëri më duket të padukshëm. Edhe pse këtë ja parashikohen ndryshime atmosferike, duke sjell, vrazrësira dhe reshje shiu të shoqëruara me shira lokale. E gjithë kjo situatë, kapricioze e motit do të shoqërohet me djelin si Adelina, e djel tiktuk, dhe me hënën si kur Hana dhe si kur Luana. Që ka më të radori që ndryshon ka pjallët. Bravo! Sa për nga kutuar, këtë fundjavë mund të kishte qenë ndryshe, kryesisht vajzat, që do të jenë të mërzitura, pasi do e shofin emisionin e Luanës, do jenë shumë happy. E ndryshon tekstin si ti doj qepi. Më pëlqene, që që mund t'jeshtë moderatore njërë. Ne pasaj, ndërsa meshkuj, do mërzitem pak, se do e shofin Luanën, Adelinën, Antonelën, po s'ka gjë. Ashush! Ashush! Dhe moti, do jetë shumë i mirë. Si që janë njerëzit, ndjemi të lumëtur e kemi djelë, ndjemi të mërzitur e kemi shqipë. Dhe kjo. Bravo, e superoj me sukses, më përqenë, e natyrsh me Adelina, dëshojmë se si e moderon motin Sabiani. E Adelina këtu me mua? Unë s'për hesë si zë do nëshu. Maj, maj. Sabian? Dhe të ndjekim parashikimin e motit, si pas të dhënave meteorologjike nga zemër Luana. Në viri lindje, shoqërohet me daljen e djelimit e kukë sa botëna, kujtua se fundjava mund të kishte që në ndryshet. Kryesisht, vajza do të jenë të mërzitura,
Pasi prej moti do të duhet të veshin triko leshi dhe barku unë s'mund ta ken jasht, por kjo deri në javën e ardhme ku parashikohet qëllime dhe më shumë vizibilitet. Sa pjanë nuk ka gjë, s'ka gjë, shumë bukur ishte, shumë bukur. Atëherë, prit, për ta mbarim të rinë. Ky ishte parashikimi i motit. Faleminderit shumë, oj Luana. Ja, i këtu e mua. Me parashikimin e motit u knaqë, i të kuam të gjitha. Na putë në i zanat pa krye. Ska problem. Unë mendoj që e shprove me sukses edhe pse publiku do na tregoj se kush nga ju të bërë më bukur. Unë do doja të provoja edhe këto syzet, dhe në fakt kisha planifikuar që ty të t'jepja një palë syze optike, sepse i ke syt shumë bukur që ti fshehesh. Mund t'i shohim stërin? Unë kam nevojë realisht, kam nevojë, unë kam operuar dy herë syt, edhe pse njerëzit më shohin kam shumë syt bukur, po më kanë rrahë gjithmonë në sysh dhe nuk shoh mirë. Unë do sugjerosh të shkosh te Optika 1 se ka 50% ulje në këtë kohë. Ja, ti tash më pagat Elinën? Asa seksi dukesh. Mbaj! Do i mbaj që televizion. Mbaj, do flasur. A kthehemi te vendet tona? Prit, para se të fillojmë. Mund të bëj diçka me Florën, të lutem? Ça do? Po patjetër, e ja. Fillojmë. Po. E para e sa pik, ku je? Sa pik. Se kemi dhe në? Do e shoh se si do e realizoni. Okej. Okay. Ja, ashtu mos thoj. Ose kush do e bëj më bukur nga ju dy, merr 40-50 pik. Okej. Okej. Po jep më shumë se si do dhon lek. Mirë mërë me të shëtë e që kësë nërë sërënë për shëkim e mund, si që shkoni situatë e që ka që rëzëtë, e që rëzëtë, kur e të ka frirë, mirë mërë me të shëtë, në kërë që këtë të kërësi, sa këmë në të të mund të një të këtë, në të këtë brë, poshë, e të përësë, në të këtë mërë, në të të shë, bravo, Blani! Për shëndet e shikues televizionit Klan, jemi bërë si çdo ditë për më të reja të showbizit për vendin dhe Europën. Është paraqitur me rreshtet të dendura shiu e gjithë zona bregdetare dhe gjithë zona perëndimore. Ku paraqitet me rreshtet të dendura shiu e gjithë zona bregdetare, ku kryesisht do të... Po flet për veri lindjen, jem nuk lindje këtu! A, okej, po të ishte emisioni për sot, fanë në rekonimin. Po më tepër ndjekim grafikën. Eja grafika? Eja grafika? Nuk po imitoni? Jo, unë si është bërë një tip prezentimi moti. Tip prezentimi moti, po unë bëj Alta Priftin. Ku shë bërë më bukur? Flori! Edhe të verdhët po thonë Flori, edhe të verdhët po thonë Flori. 20-20! Shiko, a mund të më ditë shka, ju lutëm, para se t'japi vendim Luana, unë pikët si du për vedi, du për i shokun tim. Ja, japim Luana të verë. Indaj, po këta e bënd tre herë t'i e bërë një herë, Flori. E bërë e bërë një herë sa për tre herë. E bërë adhe unë. Unë dhe më 20-20, unë mendoj, unë mendoj. Ja në arqim fjallët, ja në arqim fjallët. Ate, bëjmë kështu, Flori, për ato pikë që kishte për të marrë, i merë 20 të plota për skuadrën e vetë. Luanët e verë marrin 80, marrin 80. Rikëthejemi të vëndës. A e mbyllim këtë pjesë të parë me bujarin, i cili... Luana, më falë që të presë. Mos ke harru në gjë vesh. Po, fustanin. Bravo! Se s'kam një përshtype që kjo batone që këtëve tani do bëhet me muzikë të këto tiktoshet këshu. Na, e bërë një rrute. Oke, ju për qëka shumë këto syzet e ti që ndosha nuk është e tike në ekran, por do imbaj vetëm të kjo performanca e fundit që kemi. Do nga këndoj ylli i botës që jam shumë e lutur që e kam sërish. Deri kombit! Jam shumë e lutur që kam një bashkëpunim me të, se të vërtet është deri kombit. Zonja e të trinj me një super konaj përvullor për mamin tim dhe për gjithë Shkodrën, Bojar Qamili! Të bardhë
se mbora. O se dy sytimi kanë dhërë tue, mi kanë dhërë tue, moj ka shurela, ka shurela të tu. O se dy sytimi kanë dhërë tue, mi kanë dhërë tue, moj ka shurela.
qa po ban Mo su ban, ti pi shman Ka lo fushi, ka lo koder Hajde, hajde, du se shkoder E i koce qa po ban Mo su ban, ti pi shman Ka lo fushi, ka lo koder Hajde, hajde, du se shkoder Kur me rini karishi, karishi Un me ti kameran tashmi Marle bukurie Do Shajle moj pat mare Marle bukurie Do kam shajle moj pat mare Në shpi kur t'vish, s'ka s'pash, as t'pish Dhe jemi prezir, që s'pushon kur Po në mburi si gru e kru si bur Kjo ko nuk është për profesionist Ke shumë leverti si patronazhist S'ka më doktor, s'ka më suse Për ka shumë para për në pastruse hey! Ti dhe unë, një shpije një mpun Kurse sh nuk në mjefton Ti dhe unë, ti dhe unë Tu bon nga pes pun
prap nuk na mjafton sa të mund të përfundu. Jo, me që dreni bi gitarës, unë thashë që mos t'i bi qylit, po mor këtë... ...të kripën. Bravo, bravo, bravo! Ajde njerë në mesë skenës, ta diskutojmë të mua pe qëfar bëtë të dy sonte. Bravo, Flore, ishë qyrë që si ra qylit, dhe dishka e tjetër, të më dhënë, dhe ka atë... Besi nuk është një kërë. Kur s'ka pikë, s'është një. Ate, a mund të kemi një super duar të kitje për një performancë live? Bravo, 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 bravo. Në një kohë rekord, brënda ditës e sotme. D'Artagnan. Mora dhe syzet e drenit që u drenizova. Dhe t'i gulluje fix i dreni. Dreni, na e vali qik dhe ne, na e vali qik dhe ne. O, fix. Ah. E qëtë me dhe. Si ishte? Gjithë qka veç ka bon t'lori është. Edhe mua e më përqeju shumë që ti e pranove me kaq sportivitet këtë mini parodi dhe unë jam e bindur që kjo do bëhet virale, do qarkulloj kudo se ishte kaq e gjetur për situatën e sotme. Absolutisht. Dreni, faleminderit. Funksionohemi. Dhe nuk e kuptoj ku është kapiteni tjetër. Qa bëjnë ku i ti? A i hikëm Gjermanie, a i hikëm Gjermanie. Ku shjeni u zotri? Doa shumë të falenderoj dy vlezrit e mi, Marcelin dhe Ilir Shashirin. Bravo, Dala. Tani, ashtu si qeni, sfidoni Florin dhe Drenin dhe keni një këngë të Sapjani që e kërkojnë shumë. Na jep një që këngën e Sapjani të lutem. Hajte një bashkëpunimi që i këtë dy. Kush është më shumë Sabjan? Na të në gjumi nuk me zë, si rështë të zanë nga bomba, bëbina këta shurova, këtë mare, këtë lë. Na të në gjumi nuk me zë, si rështë të zanë nga bomba, bëbina këta shurova. Ajo dule! Kushë në Sabjani? Ti e shumë apja ime! E janë i këtu, e janë i këtu! Falë, ishe gotë, ishe gotë! E janë i këtu! Ishe gotë, ollës, bravo, bravo Shpirdo, por më shumë kënë gja me Rovena Dilon, si samë... Shumë të qëndrosh? Okej, do e mbajmë shumë, ollësin, do e mbajmë shumë se duke shbukur tundë njërë vlokët. Jepi një performansë. Falë! Okej! I bëm gjitha imitimet, nuk kemi më imitime as bashkëpunime, kemi me njëherë një lojë. Se kam vërejtje nga shumë quna, më ka shkruar tani live, se imi live në transmitim. Kush ka shkujte? Më ka shkujt gjithë quna të Shqipëris, qa bëni që maleni Antonellën pa e përfshin lojë. Ja, do luaj Antonella tani. Qa do luaj? Do luash, a
Ashtu se kanë qef të të shohin. Antonela. Okej. Antonela atje. Jam nga. Antonela dhe Sabiani e janë bashkë me kapitenët të zona jon e mrekullueshme Budweiser. Shpejt e shpejt. Eja. Vel, a mund na e ndasht ta mon kush është Antonela e kush është Sabiani? Ama, tash. Ku dallohet, ha? Shumë janë të lida të rëgoja një. Ok, e kuptova, e kuptova. Atër, shfarë të bëjmë këtu, Sabian, dhe Antonela, keni një sfit kokë më kokë. Tani ka filluar loja për i vërtetit, do me thënë do duhet të merë një pik për i vërtetit, nuk ka më shaka. Vetëm alkohol, mos bjem një se lona. Ja, bjera parkohol. Lena, pijë thuj. Sa bukur më pëlqenë shumë. Jemi me birat Budweiser, do duhet të pishë të gjithë gotën, sepse do mbushet aty të krikulli. Pse marri të kaq më hatër? Ajo, ma lejnam, do që lejnam. Po së lejnam, du të ne ku do lejnam, Antonela? Se kemi dhe përkesa. I keni pyetjet shumë të vështira. Në rast se refuzoni të përgjigjeni, do duhet të pini të gjithë gotën. Në rast se përgjigjeni merrni 30 pikë, në rast se pini gotën, përveç se bëheni taps, merrni asgjë me vete. Po. Mirë. Okej. Tash do kem ndihmën e Olsit un apo do jemi? Nëse ke kështu me ndihmën e të shëndosheni, pa më rast se Budweiser ka ato ingredientet e përbërë në çiki që nuk të bën të shëndosheni fare. Mirë, të iki un. Ti vazhdo ti. Po marr një acat ja. Shkof shnosh. Çfarë sa tani? Kamo, jepi një birr. Kamo birr da një ditë. Ti do kesh Antonelës, un do kem të Sabi. Okej, perfekt. Vazhdo me pyetjen e parë për Sabianin. Sabi. Po. Prej vitesh në skenë dhe mjaft aktiv me koncerte e këngë të reja, ndaj ne sonte në Zemër Luana duam të dim, sipas teje, cila është kënga më e mirë shqiptare sipas teje, dhe cila është ajo këngë që ti mendon se nuk duhet të ishte lançuar fare. Para se të japësh përgjigjen. Këngët e mia. Okej, kush është kënga më e bukur shqiptare që ti mendon, domethënë gjatë gjithë karrierës tënde? Përveç Baftjarit që kam unë me Ylli. Nëse doni kënga ime Tradhare. Doni tuni me. Sa e thell. Ishte e thell, ishte e thell. Pasditi, ti a gamo, këtë ditë e gamo. Okej, po kënga më, po kënga që nuk duhet të ishte lançuar fare? Baftjar. Ti mosh qeshe Ylli Bashës. Ylli na dua. Erdhëm dhe ne. Okej, Antonela. Po presim të lirojë tavolina. Kam besim se jeni grupit tonë. Antonela, ti dhe Beatrix Ramosaj tani më jeni shoqe të ngushta. Ama dihet që shoqet ndajnë shumë sekrete. E kemi fjalën për çunat. Ndaj në sonte në Zemër Luana, duam të dim si është gjendja sentimentale të ju të dyjave. Na thuaj, jeni single apo në një lidhje? Të dyja bashke? Të dyja bashkë jemi single, nuk jemi me njëra tjetër. Jo, këtë e kuptuam. Ti personalisht dhe Beatrix si këshu. Si është gjendja sentimentale? Beatrix si është single, unë jam në një njohje. Në një njohje? Po, 5 minutë. Jo, 4 minutë. Fajnë. Dhe lullem, dhe gjeni shëko. Ule, ule, ule. Ule. Në një njohje, sa minutë? 4 minutëse, 4 minutëse. Në një njoje sa minutëse? Do t'i mase, do t'i... E the, të lutëm e the. 5 minutëse. 5 minutëse. Shoku që më, si t'ka vlaj, mirë, si ka do. Jo, se kisha për atë. Jo, e kishte për kohën bërës. Po që ke t'i rë? Sere nga po përse fote është t'i rë, dhe? Êshtë për ta skenës së Zemër Luana? Nuk është këtu. Nuk është tu. Nuk është fare këtu? Ta sjerojmë, se e morën për drenin. Po, pesa e nuqe... Po, këtë për të zërja njërëzimi. Jo, jo, jo. Okej, vazhdojmë. Një aftëm. Sabi! Ta unë kësha gëshetën, gati. Ta lagu i qikë fytin. Lagi... A, shtu do. A, sa bukur. Edhe përgjigjet edhe pi. Se do më takoj të flasë shume, kupto? Bravo. Ti e dhe 100 milion që ytë, Ilir Shaqiri. 100 minut që? 100 milion. Dhe minunat e paske menjë.
Aty e ka çik me siklet, po. Edi, mund të keni thënë që keni rregulluar marrëdhëniet. Oh, çogim mua vetë. Por njerëz në korridoret e televizioneve tregojnë se ju nuk flisni ende, madje kur ftoheni së bashku nuk pranoni të dini në intervista bashkë. Gëzuar. Ndaj, ne duam të dim kur keni kontaktuar për herë të fundit dhe çfarë do i thojë tani live nga skena e Zemër Luana i Ilir Shaqirit. Zuar, zuar, bushim zuar. Do përgjigjesh, apo do e pish më fund? Nuk ditë nga kënë ftorë të dy njëtë. Ha? Nuk ditë nga kënë ftorë të dy së bashkë. Ja pra ju ftu mre, po i diri tha, do më, e, është, a është Sabiani po, i tham ne, jo, a nuk vion në qofë sështë. Ja, e, së që vërtet, jo. Kus në refuzon në më? Pa, pa, ja. A, si shte bukë kjo, drejtë, fyt drejtën. Do t'ja plek. Jo, jo, s'ka që, jo, rofsh. Jo, jo, nuk është e përtej, okay. Fisi. Sabi, do përgjigjesh, apo do e pish me fund? Ishte pytja shumë e gjatë, për të përgjigjesh. Tani, vëtë si janë mardhënjet. Kur ke kontaktu për jertë fundit me Ilir Shaqirin? Tani, qëfar do i thoje live nga skena e Zemër Luana, do më dhenë, Ilir Shaqirin? I uroj jetë lumëtur, edhe i karierë sa më të me. Shalla fiton dhe një Big Brother tjetër. Antonella, në po të njëtën sfit si ti tani, pak javë më parë ka qenë edhe Big Mama, ku ka bërë një deklarat për ty duke thënë se nëse të quan ty artiste, fyen artistët. Ndaj duam të dim, qëfar ke për të thënë son të Big Mamës në Zemër Luana, nga njëta skenë, e po nga njëti pozicion, madje, këtu ka qenë fix. Po. Do i them që artista dalohen edhe në sjedhje dhe në edukat. Kaq. Ishte e thellë dhe turbu. Në përshtime që duhet të lagësh dhe pa. Ishte e thellë dhe turbu. Nuk e më pyetje. Në në qëfë se të e mbrojmë, që e këthen Besi. Se Besi, qoku i futë edhe një pyetje nga vetja, që e po të shpëtoj, Sabian. Kush mori më shumë pikë, kush është përgjigjë, kush ka pjerë? Unë vetëm jam përgjigjë. Të gjitha jemi përgjigjë. Unë vetëm jam përgjigjë. Bile se dhe kam përgjigjë. Antonella, dhe ka lagur dhe është përgjigjë. Po. Besi, e meri thaj. Do i vlerësojmë pikët e vendet tona, rikëthejemi. Ama të bidhë unë një stara se të vete. Nere me vete. Kemi ende dhe është pikërisht momenti për të luajtur Flori në një përballje të vërtet me Bujar Shamilin. E janë i në mes të skenës, ju shpjegoj si funksionon. Ndërkohë ju lutëm llogarisni pikët e Antonellës dhe Sabianit se duat të di ku kemi mbritur në këtë pjesë të dytë se si kemi thënë ende. Flori, po. Ti bën shumë gjëra në këtë jetë. Dhe i bën mirë, i bën bukur, një person që ka kaq shumë talente dhe më pëlqen shumë edhe meriton gjithu artistë e publikut dhe më mungon shumë. Bujar, edhe ti më mungon shumë. Do a bëjmë një sfidë që unë kam shumë besim tek ti, se te Flori besoj që e superon. Flori do japi një nga ato talentet e veta që është piktura në këtë rast. Ne do japim disa personazhe në LED Wall. Në bazë të personazhit dua një batut nga ato tua që besoj që gjithë publiku e di që ti di të bësh batuta të bukura, të më japësh një emër ose një titull këngë, pra të më përshkruash personazhin ose me batut ose me një këngë. Okej? Ti e ndan vetësi. Okej. Se i ke dhe batuta të bukur dhe këngët bukur, që nuk dua të përcaktoj. Katë gollajt se Shkodranët e njësha për këtë punë. Pikërisht. Pandaj të shohim, a e superon mirë me sukses. Flori, do bësh të njëjtën gjë, por pa batut, pa këngë, me pikturë. I dashur publik, du një duart rëkitjet fort për moderatorin. Falim dirë. Moderatorin. Moderatoria e cila bërtet i qikë backstage. E shkërqyshme, që edhe kur bërtet ka të drejt, sepse unë kam kalu një nga momentet më të bukura të jetës teme me videoklipin që kam bërë me Luanën. Falim dirë që shumë. Dhe unë sa do këngë kam dëntuar të bëjmë më vonë, kënga ime e vetme e bukur e reptor, është bëjtë plak malit tim, falë Bujar Shamilit. Që që, falim derit Bujar që më këtë një këngë të mirë në këtë jetë. Atër, dërshojmë si jemi me pikën, ndërko që më bëjt gati me njëherë. Jera para, në jera para. Jeri para, me ndonë Bujar? Patrë, po e ke
Edhe me Lonta shikta nuk i kapim dot as para kanë. A thua? Po po po. Hajde një herë shojmë sa më pik. Le të lutemi së bashku. Çfarë duke thënë? Për disa pik. Po nisë që ne jena më pak. Ne jemi ne. Po po. Ne jemi lart, ne jemi lart. Luana te kuq, kal, plot. 170 pik me Luana te verdh. 300 pik. Mi aftë shumë ke rota, po shumë ke rota. Ajte bujar me mua. Eci me personajin e parë, Besi. Është Arilena Ara. Komento se këngë për Arilenën. Eja, eja, lune po. Se me ty do thur kuror Eja, eja, lune po. Se me ty do thur kuror Aza la la tararara. Bravo! Flori, ja, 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 Flori, bravo. Jemi të Flori? Qa ka ndodhë? Bravo, Flori. Bravo, Flori. Shiko, unë dhe Arilena jemi njërë nuk e di shumë veta 5 ditë pare se të fillon të pyrani. Edhe me ndonim që do vuanim jashtë masë shumë që të gjenim atë kimin mes njëri tjetëri, por që ditërish, edhe sot habitemi ende me njëri tjetëri, kimi një kimi që në gjanë sigur jemi si që njemi bashkë, si që njemi me gjithë kolegët. Dhe më thënë një kotë shkurëtër, ka arritur Arilena të zëvëncoj Luanën, po ty turp të të visë. Jo, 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 nuk hasha të. Bërshaka, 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 është super gocë edhe është përgjësuar më njëra se... është super artiste. Se si tipo e komplimenton në këtë momente, se zakonisht kolegët me njëri tjetër nuk shkojnë aq mirë në ekranet shqiptarë, që bravo. Fatë mirësisht. E Glen Laknori. A i që të erdi si balerin. Po, po, po. Ishte... Ose një koment, ose një koment, ose një këngë... Ishte a i, apo a jo? A i, a i personal trener që erdi shpar. Rak, tak, zemra mboni, kurën ty të pash. Rak, tak, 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 zemra mboni, shpirë ty të lash. Rak, tak, zemra mboni, kurën ty të pash. Rak, tak, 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 zemra mboni, shpirë ty të lash. Po pse rak, tak? Qa është? Se këti vetëm rak, tak i ban zemra. Se mos veç zemra. Tullum. Bravo, Flori. Bravo. Flori. Të pikjan për Flori. Të pikjan për Flori. Êshtë si tullum. Do më thënë, edhe i mbush, edhe i ëmbël shumë, edhe të vel në jërë, po prap, do prap. E bukur, do ditë. Asaj. Super analizë. Vazhdojmë me personajën tjetër. Vazhdojmë me personajën tjetër. Edi Rama. Atëherë bujarë, ose një... Jam shumë kërë për Edi Ramën, nga bujarë. Atëherë, ty të ka dekoru Ilir Meta. A të ndimojnë me këngën? Zemra mu dosh, me qia që mu posh, se vdaja që mu hosh, nga bukuri e sa. Marja, marja, shoka mos me qani, se vdaja që mu hosh, nga bukur jesa. Po kërë shef bukre në ty, mërë, kërë shef bukre në ty. Besi onë si mozoni të antimoni pak. Unë dajë kësha dhëmë. Ma futi Rama, ma futi. Oke. Lori. Bravo, Lori. Mos kërko shpjegim. Kemi koment? Atëre e hapim me njerë Ankandin për këtë vepër, si që mund të shimë, është një vepër që është e rallë në tregun shqiptar. Dhe, për ata që se kanë kuptuar, është edhe shpreja peshku qelbet nga koka, në vënd që të meremi me kokën e peshku, të hedhim parfum. Në vënd që të më thënë, të vënd gishtin... Ta shesim si erë të mirë. Po. Kryua
shkrijues, Flori. Vazhdoj me personazhin tjetër. Oh, ti nga Kurdi. Po t'jemi bashkë me të dy, do na shikjojnë me zili, dhe do na flasin e sy, sa duemi u e ti. Po t'jemi bashkë me të dy, do na shikjojnë me zili, dhe do na flasin e sy, sa duemi u e ti. Tinga Kurdi është një artiste që i duhet për ulur. Gjenë kesh. Kemi nevoj për kohën tonë se për prodhëm tjetëri. Si personaj, si... Edo në zhoda një këngë që kur ta dëgjoj, ka për t'i pëlqy shumë. Ja dhe Flori ka bëj pjedestal. Ndërko, Flori, pjedestal. Unë kam bërë si një nga kolonat e artit shqiptar dhe jemi me të vërtet me fat që kemi pjesë tonën. Tinga në tua. Kolon. Vazhdoj me personajin tjetër. Ben Blushi. Ben Blushi. Kutej Koçare. Antonella Okullit. Pse? Do ta marrë në sen Koçare. E do ta marrë në sen Koçare. O që të dio moj, me do zi vale. Që të dio moj, me do zi vale. Eja sa mana, mana ma. Të kam shpirë të moj, të kam gjam. Eja sa mana, mana ma. Të kam shpirë të moj, të kam gjam. Që që... Flori! Unë nuk e di peni nga e ka nusën, se mund të ketë vërdet nusë e Koçare, po ti mund të kishe nusë, e do të marrë dhondrin Koçare. Dhondrin Koçare. Flori! Ben Blushi. Qa do të thot ajo? Mund të thot shumë gjëra, janë dhe inicialit e emrit. Varet si e mërnit. Varet si e shef. Ben Blushi e shofun! A të dhe personajit tjetër? Ermaq Manalaqi. Ermal Mamaqi. Oj, da, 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 oj, da, në dush. Ti ma bane zemrën brusht. Oj, da, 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 oj, da, dush. Si Ermali zdën kërkush. Da, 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 oj, da, në dush. Ti ma bane zemrën brusht. Da, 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 oj, da, dush. Si Ermali zdën kërkush. Ate e Flori... Si të bësh? Pa mësus për 6 ditë. Kanë qenë gjithmonë ato librat në për librari, si të mësosh anglishtën për 6 ditë pa mësus. Dhe gjithmonë të tërhiqni, thë, ua, si mund tjetë kjo, për 6 ditë, dhe ishë një libër i trash. Asë një se blenda të libër, nuk e di pse. Po, janë dhe tësa libër atjerë, si të mësosh kitarën, pa kitarë. Po. Tani, mos ta marri për keqë, por për një minutë, kjo është ajo gjë që të vjenë menja. Qartë. Asë kush mos ta marri për keqë. Eci me personajin tjetër. Okej, është Elsa Lila. Mos ma diqët! Atër, dëgjo, një sekund. Jepi, s'ka gjëmë, le ta djekim. Okej, dakord, po. Unë kam dash gjithmonë, ti them Bujar Shamilit, se unë vdes për këtë kongë, mos u largo. Me që rasit e Elsa, duhet përshëndes Elsën, dhe trujt zoti, po të shi, mikputi qik telat me këthe mos u largo. Maestro, ma e pila. Mos u largo, po të lutem shumë. Mos dikur ti më luqe mua, ta shte lutem unë. Mos u largo, po të lutem shumë. Dikur ti më luqe mua, ta shte lutem unë. Mos u largo, po të lutem shumë. Dikur ti më luqe mua, ta shte lutem unë.
su largo, mo su largo, po te lutem shumë, dikur ti mu lutë mua. Asa e bukur. Ecim te Flori, që ndërkohë u inspirua për të krijuar një vepër arti. Bravo, bravo, bravo. Elsa. Elsa. Olale, e ke ngatruar me noizin. Elsa është një artistet e mia më dashura, artistet shqiptare më dashura, dhe jo kot i bëra tre kurorë se ka fituar tre herë festivalin e Fundvitit. Bravo, bravo. Po. Okay. Njerë me këngën Pyes Lotin, njerë me këngën Vitit Pasardhës, dhe njerë si vjetë që fitoj. Okay. Dhe është një nga shëmbujt që për ulësia fiton, sepse në fatkesin që i ndodhi para 2-3 vitesh kur ishte në Itali, që filluan gjithë portalet, që gjithë njerëzit, gjithë njerëzit duke vjell në bitë, po ata njerëz që vollën, sot e lavdrojnë për atë që bërit, për atë këngë mrekullueshme që... A mund të them diçka? Sot e mirë, fatkesisht. Dihet. A mund të them diçka? Dihet. A mund të them diçka? Jepi besim. Nisun nga kjo që tha Flori, do më thëmë, sepse mu ma bëjnë shpesh këtë pytje, do më thëmë, besa ndikohesh nga gjithë të komente. Është diçka biblike që 5 ditë para se të kryzoj Krishti, të njëtit njërës që i shtronjë rrugën me gjethe palmash, me palma, me dafin, me hurma, pas 5 ditësh e njëta turmë që thriste para 5 ditësh, hozana, hozana, biri përëndis, pas 5 ditësh e njëta turmë thriste, kryzojeni, kryzojeni, kryzojeni. Kështu që... Një fund me shumë duar të këtë njërës, të jemi të vëndë të tërë. Kam shpikilo shumë interesante, që koha ekzekutimi dhe vetëm 25 sekonda për person. Do të thotë. Do të duajnë gjithë për një... Ua që ke nduar, të një pashë. Falë, ma mbaj pak si jam vegetariane. Ma mbaj pak si jam vegetariane. Falë. Mund dhe të ndezësh, urdhro. I që më ndërë. Okej, qëfar të bëjmë? Tani, gocat e baletit. Po. Po, në regull, jemi do t'i lidhin në pacientve nga një salqiche në mbrapa dhe trak do t'a fusin tek mbrima e detës i gjenike. Do ketë pak skot, do më të nështë është paka shumë kjo kjo. Më falë, po do gjykohesh për këtë? Unë nuk është loja ime. Nuk është loja të kjo? Majën përgjësi, majën përgjësi. Do gjykohesh. Letë të fillojmë, letë të fillojmë me mbëmpilimin e pacientës. Ma përgjësi stafi. Po, në mes të skenës, ju lutëm bujarë. O, të ideali, falë. Në mes të skenës, ju lutëm. Ore, tren, zitomë se të... Për e ja, Flori, se ne kemi stërbër këtë lojën, por duka qenë në esilë në këtë mënyrë. Po pëse na jemi një këtëj demër? A jemi qëtë gati? Po që në këtëj deta që? Po që në këtëj deta? Me komand, me muzik, me minutash. Jemi gati? Ja, një sekundash. 3, 2, 1, ecim! Sekundashit, mi e pri. E bëri Flori, e bëri Flori një. Jo, po s'po me ile. Flori e bëri. Po s'po me ile. Flori e bëri. Flori e bëri, qojmë tjerët. E bëri Oshti. Hammer! Hammer, që se po? Që se po? Kje turp. E bon, e boni të kjo maskaraj. E bon, qitë. I paskarë të kjitë dhe këtus. O, lëf, lëf! Ata ku shpa mo. Allah. Hajde. Okej, bujar, mjaftë. Mjaftë, mjaftë. Bujar e bëri. Bravo.
E keni sigurisht me sukses? Hajde Sabian. Sabian e ka në dorë. Faqet e pres. Sabian e ka në dorë. Sabian e futi. Po ti mos e futi. E kam të gjenë. Po me mua pse smerësh ti më se më lodhe. Pse smerësh? Po më mua po më mua çata bëj. Kushte mizerabël. Okej. Në përvendë ju lutem në përvendë. Ne mos harojmë çipun këtë më. Ju lutem dimoni bujarin, ja i qani se nuk po ecëm dot. Luana. E para Luana. Po Flor. E para. Sabiani e ka bërë dorë. Futi me dorë. Ishte lu, fali. Ishte bujari se mushi fani. Fali sekond. E forta kishte harru bujarin edhe të ikë me shtëpi, thotëm. Sabiani me kapë duhet që ka qenë kao. Sabiani dhe Adelinos duke a quaj. Se të duke një përmijit. E dhe kjo e për ikon laj. Po të pëse për e shkon laj. Shqyr, që fitum një. Po si të demon lasim që nga bidë më vërë. Pikot shkojnë për... Po le të dakë. Fëndë e kuqe. Ojo, ojo, ojo. Unë e futa direkt të lejtë për bujari. A të pëse të futme e puna unë ju nuk e pa. Keni po mire. Unë i bora super të futme. Kjo balerina kroate. Saramonga spiçka. Saramonga. Saramonga, jo Saramonga. Jam kroate, unë plak nuk jam qërë. Me që nuk flasë kroatisht. Kishe disa mesajë për të zonë. Jo, s'kam asë në mesajë, e kisha vetëm me këtë këtu, se me këte e kam piti dobet. Se gjitha, të gjitha gjirat i bunë, vetëm që mështë ta marve shumë. Oh. Jo, jam vegetarian. Jam vegetarian. Jam vegetarian. Mirë papshim. Mirë papshim. Am ka bërë me Carmen këtu. Mirë papshim. Do dua brua balerina. Shije. Okej, ndërkohë që ne do marrim veten dhe jam e gënjur që edhe ju do merrni veten, nuk ka më mirë se sa të marrim veten shumë muzikë të mirë nga super këngëtari jon sonte në këtë mbrëmje, Ervis Behari. Bravo! Mama nit mala, o maje da jom si vala. Eke kraje, eke sho, dhe ma atë jeni tok. Tajo, tajo, gjani, tajo, kapetani, tajo, nuk e fjallë, me shokë të rralë, tajo. Si te sai, da yo, da yo, ja.
Si e më pa në mund Një dashuri që vret Një dashuri që dhënd Ty njëm ti më shkele Si të ish një lullën Një tok Ish për mu angele Nuk mund të bëhesh ku një shok Ty mos u bëj një ande Se nga vjen shfar që pra Ba të ti u tretëm vete pas Me hirëm të ndës mu të plan se e di që e keni fëtuar shumë me një nga hitet e saj. Kjo është një ndër këngët më favoritet mija dhe është një ndër këngët që publiku shqiptari Shqipëris më njofën më mirë. Ta besi pse e keni lidha Adelina, i thashim mos na iki, po ashtu e ka qenë video klipi. Po, ashtu ishte klipi, po. Ashtu ka qenë klipi. Të herë, nga pema e lidhur, do shkojmë dhe do e lidhim te zemra. Po, qa ka ndonë? Te pema u zgjidha, te zemra iki do të. Qa të bërë të zemra? Të zemra është një gjë kështu pikante, kam përshime se edhe nga ora e vonë që jemi tani në transmitim, por edhe nga fakti që gjithmonë në karirën të ndë jemë bajtu si një nga vajzat seksit të showbizit, edhe kanë cilë, nuk e dipse kjo staf jemi që orientuar, sot kanë cilë sa quna shumë seksit. Wow! Po t'i kësha pjanin! Të cilët nëse ti nuk përgjigjesh, do duhet të futën... Nuk do përgjigjen fare! Të futën me ty të zemra. Do janë kurset që duhet punajmë. Do janë kurset mizerable. Okej, por nuk e nisim të të pjesën e tret, pa ditur sa jemi me pik njerë, që të kuptojmë sa duhet luftoj atë njerë. Ne jemi fituar. Jemi parë me Ljali. Luanët e verë. 500 pik. Qa shkë Luanët e verë? Rota. Edhe të një pasë rotën. 500 pik. Me Luanët e kuqë. 500 pik. Bravo. 390 pik. Bodo, faster. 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 Fa
Është shpu diku këtu. Që rrjedhin. Na kullojnë pikët se nuk ka mundësi, është shpu diku. Po ti e suveshe me me ma... Se po ne ishet pikët atje, po ne e qënë... Po ishet sune. Unë Antonelës ja dash mundësin për të marrë pikët, po Antonela vetë nuk donëtë. Mesin e skenës e ka akoma, prezent, mundet edhe të mbërëve pikë. A, do më bësh i kërcim seksi ti besi mu. Unë po ullem. Unë kërcim seksi. Vlen? A, sa mirë ja ke po, bravo Lali. Bravo Lali. Bravo. Oke, e të të gjimani. Në bujar, të gjimani. Jo, jo, jo. Jo, jo, si në silni një karrige. Po një bujar, si bujar, i të venem bisteka Fiorentina të. Që do të morë të një bisteku, që do hash bistek të tani. Opa, me kërë. Unë, vete. Jo, jo, do ullem unë. Ti do kërcesh. O, qëta futi, o, budala. O, budala, o, budala, pa gjërë mua, budala. Pa gjërë mua, gjë. Më falë, të si këtë të disa rrë. Shorë fushkruje, të regoje. Jes, të dëgjoj vete me muzikë, falim deri. Oke, dakor, për ka i gjo, se mase nuk i di. Ne jena të martumë, kene i kella mu, i shpje. Ikse ja bojë unë seksin, ikse edhe unë i martumë. Unë stashojnë e pikoqik për neve. Hapit qik muzikën, se këtë e këtë të dhe Më falë të lutëm. I morëm pajta, jo përzu për performansë. Më bje keqë. Antonela, kushtë të kërcevë më seksi? Drejtën. Kushtë pashtro. Të drejtën. Unë ka shime kurisë. Ty të një gjohë me vetë. Unë ka shime kurisë. Po shërë që nuk... A i vetë që kjetë, tregom drejtën. Se jenë ka Shkodra, nuk... Njume nuk ju lejohet me rejtë. Antonela, nuk e them. Nuk e thot. Do njëri të kërcej më, apo ta shuajmë të mbyllur, shvidën e kërcim. Val, përparë, se unë përra... Më val, më val. Fituat, është su e fitore këtë fundit. Të kaj dhe në tjesë, unë përra gjithat kërcim dhe nuk duj që këmë mund muat më shkoj. Po pra. Për gjithë strip klapet mund të kontaktem të këmë të më. Të më kontaktojnë të më. Lidhemi. E mbyllim sfidën e kërcimit. Do kalojmë tani tek zemra e Adelinës. Dhe përveç faktit që do futet brenda një zemër, ne do i bëjmë pyetje rreth zemrës së saj. Adelina. A duhemi ne? Duhemi apo? Po, duheni që ti bëni pyetje. Merre. Pesi. Mos po bëj. Unë jam bjonde, hy kështu. Drejt. Të ndihmoj? Okej. Buk. Buk. Atërë, a mund t'i thrasim në me një muzikë shumë seksi që unë atani? Qa ka ndonë? Kushe të gjurë? Oj, oj, oj! Kushe të gjurë? E që është ka punë kësu? Që është ka punë kësu? Që është ka punë kësu? Po jo, mërë, po s'ka s'kanë pa gjokë të orë, vla. Ha, pra, ha, ha! Nuk duhet, do në e blokoj YouTube-in në zemishën të gjithën. Oke, i që me pyetjet në rrasë refuzon të përgjigjet, nga një qënë dhe nga një shqyqet. Oke, bukër. Oke, orë që kemi të dy bashkë. Gjudem. A mund të ullim unë dhe ullë që këtu si... Ullë një si gjuna vli. Ua, budala! Ullë se je! Ullë se je! Më falë! Ua, budala, e i sigur të tërë, po ullë! Qa mojë, qa i sigur tëre? Ti do të ullesh tu me dy veta që i kena këtu? A i budala, pape! Qa unë një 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 një
Nuk mund të them se po mungon jeta beqare, unë jam shumë familjare dhe jam shumë mirë kur jam në familje. Dhe kështu që nuk është se po mungon ajo jetë. Se sërë se jam bjullu shpi. E qërë, qërë. Pra nuk është se t'ka marrë mali për jetën si beqare? Po sërë që jam bjullu në shpi që t'më marrë mali të dali. Unë jetoj njejtë si beqare si jam martuar. Ja, ja, kështë. Kështë, a që farë mardhënje? A di që do të loja një jetën ty, pa që i burë si të atërinë. Okay. Adelina, çfarë të tërhoqi më shumë tek partneri që ta hoqi trurin fare? Përveç lekëve. Jo, lekët u nuk i disha në fillim çika lekët. Lekë kam pas gjithmonë edhe këta familja, po gjëja e parë që deshta te ai është sjellja e tij, sepse ai si fillim ishte shoku im, pastaj u bë partnerin. Bravo. Atëherë, çfarë do doje të ndryshoje nga e kaluara e bashkëshortit? Unë e pranova ashtu si është. Njerëzit që i duam duhet t'i pranojmë ashtu si që janë. Pa ndryshuar. A quhet? Okej. Okay. Adelin, pse nuk e bër ende dasëm dhe na trego? O, zoti, ma të qeka shumë shumë. Sot, qekeni zjarë. Pse nuk e bër ende dasëm dhe na trego ditën, muajin, vitin që do bësh nuse? Unë jam e re, kam ko për darsëm, do shto dhe do e bëj. Pra nuk do kemi darsëm? Jo, jo. Për afërsisht, kur me ndonë, pasa kosh me ndonë që mund të vëhet një darsëm? Sinqerisht, nuk e di, po që ëndra ime është të jem nuse është. A quhet? Quhet, quhet. Se ajo flet për darsëm dhe burrën e vetë, ju do një i fuqoni në uja të ju. Sot ke ndryshu të të njështë. Ate, quhet. Cili ka qenë momenti me i lundur në mardhënjën tuaj? Në thuaj momentin. Momenti më i bukur nga gjithë. Nuk mund të them se kam me një njeri kur jeton shumë vite dhe ndanë çdo gjë të mirë dhe të keqe, nuk mund të ndaj një moment, sepse ka shumë momente të mira. E kështu që nuk isha veçuar ndonjë moment. Momenti më i bukur i jetës time me partnerin është kur kam sjell në jetë atë çunin që kam. Bam. Atë fundë mund të edhe këtu quhet, se voli për çunin. Vazhdo. Me torëm këta e kisha në menje tani se desha me i thëmë. Po më duket vetja si para gjykatës këtu. E, qa thoti? Po nuk të menosh. Ti ishte gjykata këshu, ti kishte gota të gjithë. Na futë qik mrena. Na futë qik mrena. Cilin do veqoje si momentin më të kesh në mardhënjën tuaj 9-vjeçare? Na thuaj momentin. Do shta për momentin. Futë ti shumë, aty se nuk ishte... Një sekundë, se deklaroj t'i qka. Jo, jo, si ishte kjo, si ishte për... Do është ta për momentin është momentin më i keqë. Po, po. Dhe kjo është super deklaratë, s'ka nevoj t'i fusin asit qunë. Quhet, quhet, quhet. Quhet. Është sinqertë. Ishte perfekt. Atëherë, çfarë nevoje të ndën nuk arrin të përmbush partneri? Partneri më ka bë femrën më të lumtur në botë, kështu që nuk ka një gjë të tillë. Këso të gjitha. Na i këtësu në i gjë neve. Bukur. Nështë ashtë i qikë shu kjo, por na trego një rast që ke menduar në darjen. Që ka menduar gjithë ne që jemi qifte dhe që kalojmë një periudh shumë gjatë bashkë, sigurisht kemi momente dhe kur zihemi dhe momente kur themi është fundi dhe asnjëherë nuk ndodha, jo? Po që ta mendoj darjen nga e mirë askush nuk ik realisht, edhe kështu që nuk ka menduar, po mund dhe të vi. Jo, folë se më thupë. Po pëse për shifni Luana, se unë po përgjishëm, jo Luana. Okej. Quhet? Absolutisht quhet. Okej, të kam tradhtuar ndonjëherë? A tradhtohet ale me kjo vajzë këtu? Ska ne përse e pashtë. Kanë tradhtuar vetën një mua. Po ti ke tradhtuar ndonjëherë? Jo, s'kam tradhtuar. Jo, vetëm në kuptimin e mardhënjës, edhe në kuptimin e shoqërisë, ku t'i gjënë... Unë jam njeri shumë besnik dhe njifem për njerëzit që më njofim, njifem për besniknerin që kam, sepse ipem shumë dhe shgënjimet e mija fillojnë kur momentin jap shumë dhe nuk marrë shumë. Mardhënja ju e shoqëruar me debate para gjykime, për shkak të etnicitetit,
Çfarë kishe për të thënë të gjithëve sot? Gjithkush që ka kaluar një situatë tillë sikur e imja, nuk mund ta shpjegon se sinqerisht unë kam përjetuar shumë rënd, edhe pse gjithmonë jam shfaqur në përjete sociale shumë e buzëqeshur dhe shumë e fort, brenda meje kam qenë shumë e thyer, sepse është përfshirë familia ime, kam qenë shtatë zënë, sha dhe fëmija im që kam pas në barkë, pa faj, dhe ne njerëzit dhe fati në jetë nuk e zgjedhim gjithmonë, po është risk që unë besoj e shkruan nga Zoti. Me të lëmë pa fjallë. Pavarësisht se jemi të zemra... Edhe një ditë që ka të pësunjë. Po. Këto pse rinë kështu? Qa duhet dhe? Se jetu përgjish përgjitha. A, duhet mësë përgjishem. Qa temi? Jo, jo. Se unë jam pak bjonde, kuptova me vonesë. Cili... Ta kësha ti shumë pitje, së kësha përgjish. Më temë një shka, është vete bjoni... E fillojmë nga fillimi intervjistër. Ja, ja, ja. Me qënë se thash jemi të zemra, do zbresim qik një nga mëlqia. Cili është me fiksuar pas mardhënjeve seksuale? Nuk duat përgjigjëm. Të katë, të katë! Dë, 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 dë! Oke, duen dë, oke. Aba, baba. Fudu ti mrejna, aty, bravo, fudu. Bashk? Ashu, bravo. Isha përgjigjë. E, se honge, he? Fudu, fudu! E, se, ashu, prej. Edhe tjetri, ti, fudu ti aty. Mirë do përgjigjëm, prisa. Lekë, lekë. Kape, da, fudu ti aty, ashu. Prisa do përgjigjëm. Jam ti mërë. Ja, ja, nuk ka. Ashu, prej. Pritët një mëj me këtore qipetat. Ishe kot, ashu, bravo. Po shok. Oke, më regu, ashu. Oke. A, baba. Oke. Pasi u shpallë fitues e Dance Albania, qëfar lloj kërcimi mendon se do e çmonte partnerin tëndë? Partnerin tim çdo vallëzimi ime çmend. Falë kërpoje. Falë, kemi dhe pyetjen shtojtë. Hajde. I ke kërcyer pas fitores? Në plonin. Jo. Nuk i ke kërcyer, jo. Oke. Oke, vazhdoj. Dikur ke thënë një deklaratë, ku i e shprehur, më vjen keq që ai nuk ka qenë i pari për mua. Pse vendose të bëje këtë deklaratë që u përfol shumë? Çdo gjë që unë e them, edhe kjo intervistu që pa e them, unë e di se do shkruhet shumë. Çdo që them, unë gjithmonë shtrembohet. Unë e kam thënë sepse kam... Më ka dhënë vite shumë të lumtura në jetë dhe mendoj që gjithçka që kam kaluar, ndoshta ka qenë e gabuar. Dhe pyetja e fundit, nëse do e kishe tani afër, ku do e puthje? Tregoje nëpërmjet kamerës. Afro që i këquni? Do e puthja në faqe. Oh. Po pse në faqe? Tu njerëzit që i duaj puthë në faqe, prandaj. Po tjetë për faqe, shke. Ja, po tjetë për faqe. U njerëzit që i duaj puthë në faqe, prandaj. I keq orientuar fare kapitenët. A po marrin një gjë më. Adelina fal. Kë ke i notë për, kë ke i notë për. Adelina, Adelina nuk di me uri, unë nuk kam inat, është sinqerisht, nuk urej asnjë njeri. A ka mundësi të malironi kocën, jerë shkoni malironi kocën? Në ndatë, definitivisht në ndatë, ta shi në ndatë. Për njerë kocën? A do të lirohesh? Jo, më Miriam. Adelina, më shkë. U mësova e më shtirë në fillim pas taj. Okej, me duar tërkitje një këthemi të vëndë tona, kjo ishte super sfida për Adelinën. Sfide e vështirë ishte duhet të. Më në siklet kam qenë Luana Moti. Jam bërë gjithë djerës, po. Më vjen keqë. Ka të regulloj që ke rëmbyr pikët dhe i ke spëruar shumë e sukses. Falim dhe. Madje më pëlqen shumë Adelina sepse ti e një gocë sinqertë dhe... Absolut. Më pëlqeve se si u shprehe edhe për një moment dhe është ta delikat në marrëdhënien tënde të vështirë. Ato, çdo çift nuk e tregon, unë jam një ndër njerëzit që njof vetën, një ndër njerëzit më të sinqerë dhe që të regon më shumë për vetën. Ndo njerë dhe shfrydzojnë këto raste dhe unë i vuaj shumë, sepse transformuajnë dhe njerëzit dhe gazetarët, i shtrembojnë gjërat për shikue shmëri. Unë i përjetoj rëndë, po kur jam me një gjëndje të keqe, unë nuk se më do të se amirë. Bravo.
Unuroj ti jesh pafundësisht e lumtur gjithmonë se e meriton. Gjitha femrat meritojmë ne të jemi të lumtura, sidomos ne që kemi të bëjmë me punën e artit, si ti Luana, si unë, si vajza, si Gjensila, gjithmonë përfshihemi në gjëra shumë të vështira në jetë dhe na gjykojnë vetëm për bukurinë që kemi, po jo për fortësinë që kemi brenda zemrës. Bravo. Bravo, bravo. Bukur. Mos i jep pikët këtë moment. Nuk jap këtë moment. Nuk jap. E kemi sjell kështu me një mesazh këtë pjesë të tretë dhe meqense gocat meritojnë të jenë të lumtura, shumë të lumtura, do bëjmë të lumtur tani Antonelën. Por në fakt, sekreti më i madh është që sfida është për Drenin. Do bëni të lumtur Antonelën duke më Drenin. Ja t'ua shpjegoj pak. Të gjithë gocat, sa herë që përmendet që unë do kem Drenin në emision, nga zëllen, si gocat e mia të stafit, si gocat në publik, si gocat këtu kur na erdhi Dreni edhe na... Qëtë edhe për Nikun? Kush më? Ha? Çfarë? Po çamë gat. Se ti se ti. Po se ti për çamë flet ti. Vazhdo. Vazhdo këtu të shumë shpuk. Ka ngel në mendje. Okej, Dreni, isha tek ti. Ne duam të dim se si e bën ti për vete një vajzë. Duke qenë se të duan kaq shumë vajzat, si e bën ti për vete një vajzë? A mund ta mësojmë këtë në këtë program sonte? Po çfarë bëj kish kreti më ke mjaftu dali? Ha, fol, fol, çe bëj ti bëj ti. Ka po ka. Po çfarë do ta bëj kë për vete i vajzë? Ky mjaftu dali kështu i shkret. E ke për shkak kaq. Po, ej. Po ti e kupton këtë nga eksperjenca? Jo, doma, unë vetëm me ulsin e kam provu. Shiko, mos na kujto si për ju se kam dhimbjet e mia. Dreni, këtë do e bëjmë sonte. Ç'a të bëjmë? Domethënë, sa herë të kanë në programet e mia, pyetja që të është bërë është e bashkëpunimeve me këngëtar, çdo doje të bashkëpunoje, edhe tham këtë herë nuk do bëjmë të njëjtën gjë, se ma ke thënë një herë në sezonin e shkuar që sa herë vit njëjtën gjë më bëni. Atëherë do të bëjmë një gjë që sa kemi bërë. Okej, okay, ç'a do bëjmë se do shohim se si anti-covid. Do shohim se si je ti në një date. Dhe date-i jot, duke qenë se Antonela ka eksperiencë në një emision televiziv me dejte, do t'jetë Antonela. Jo, pas emisionit dhe... Në mes të emisionit, po në mes të emisionit, jo në backstage. E janë me mua ju lutem? Do vim pas Antonelës, pra. E janë me... Nuk është, pa mera. Nuk dhe, pa në dhe. Prejqje. Thank you. Rriqet. Kjo është darka juaj romantike sonte. Nuk pas ka faj besi që rrëshket kështu se për pak. Dhe kjo është sekondajë juaj, se kam frikë se do në rrini tërnatëm, që kur të mbaroj kjo Antonela, duhet këtë mbaruar mini intervista që do i realizosh në këtë dejt Drenit. Eci! Dreni dashur, me të rëgo pak si e njës flirtimin ti zakonisht. Si e njës flirtimin zakonisht? Pa. Se ti nuk besoj që ka në i formullë caktume kështu për flirtim. Nuk është që shqullë më në shumë për flirtus. Fillon me kitarë apo si? Jo. Në fakt, në koncert e po, më pëlqen prej stage-it, prej kur jom pak manalt në skenë kështu. Me i po ato gocat. Po ajo është një farë pjesë e shfaqet. Është si teatr, një komunikime me publikën, prej distancës. Nuk ka kur gjë serioze. E kuptoj, ja u mërë zemrën ashtu. Je një mashkull që fiksohesh pas detajeve të kënjë femër, shikon diçka në partikolare? Po, besoj që bukuria ka ma gjinë shumë të shkurët. Pas të janë gjëra tjera që të bëjmë për vetë. Qëfar të tërheqë të kunë? Të ti? Gjë shumë e bukur. Faleminderit. Të pëlqejnë më shumë biondet apo brunet? Se di, zakonisht njerës të rrhiqen prej të kundër të styre, kështu që unë e jom pak ma biond, më pëlqejnë më shumë brunet. Pëlqejnë, nuk janë brune. Shko a lidhe, ka për jashtë të një të kuantë. E, humbe së një. Pika jote më e fortë si mashkull? Pika e me ma e fort si mashkull. Që unë do bia dhe në dashuri direkt me ty, cila është kë pik? Ndjeshmëria. Ndjeshmëria? Ndjeshmëria. Je vërteta që do në zhuan sa përflitesh? Se besoj. Po këta djemë të ndjeshëm ne vdesim për ta, me thënë drejten. Qa të të laj? Thyën edhe zemra ti? Asë njerë se kom thynoj zemrë shumë e dashje. Okej. Po thynë, zakonisht, mund të ketë edhe thyrje reciproke. Po ty ta kanë thyrë zemrën? Shumë herë. Shumë herë, ka shumë paske dashtë?
Po thehet zamra, thash, është shumë e ndihshme. Dua të futem pak në mendjen tënde tani. Ti kur fton një vajzë në takim, mendon se mund të krijosh marrëdhënie serioze apo one night stand? Po jo, one night stand s'bëhet me takim, po mendoj me ftesë. Kur e takon herën e parë, s'bëhet pa ftesë. Është s'ka ftesë në one night stand. Ndo. Se besoj. A je romantik? A jem romantik. Po nëse e kënë dëgju në ikon timën njëtë kështu, mund është me ditë për zgjidhjen. Më thuaj pak, qëfar do bëje ti për mua? Kush e ka bërë këtë pyetje? Qëfar do bëja për ty? A do me pusje live? Kush e ka? Live, no. Kush? No, live. Ma vonë të. Ma vonë? Po, ma vonë të. Gëzuar. Hajde. Shnet. Kjo ishte dhe dejti sa romantike ishte, po qeu, kishte një loj mardhënje, kishte mardhënje. Super qende, bravo. Hajde të vërqo. O, për zëtë nuk e ti, emocione si sot, ka po vakia, kam ka gjithë. Dreni, e vërtet ka që të rejqo në një takje me një gocë? Ta shi, kur i ke 15 kamera këtu, normal që... Fikni kamerat. Ne të fikim kamerat. Duartë vidja për Antonellën dhe për Drena. Hajde të shafi. Bravo. Okej, rikthehemi ashtu me gotë vere. Ti se more? Jo. Ata si, dhe? Po, do një këtheni. Kjo e mori se. A, sa gjentil, sa më përqen. Okej, Antonella dhe Dreni shkëputën për pak minuta nga emisioni, dhe rikthehen pak minuta. Po, në loj për pak eshi asë në muaj. Sa pik morim? Sa pik morim pas në muaj? Kështë të raja pikët, po putje të bënd. Sa pik morim? Mirë, do e mendojmë. Të shojmë sa jemi me pikirë? Bashkë me Drenin? 2500 me... Si me ndoni ju e superoj me sukses, Dreni? Po! Por prap nuk një afton se ne jemi... Ishte një po e lodur. Unë ishte normal, normal. Ja! A, bujarë? Amri, ja. E, po të diskutoni ju, ju po krasoni atë gjëmë e këtë gjëmë që bërja Adelina? Nuk krasoni, apo? Ja, s'ka shka... është kësu, që është të pikuja? A që i ndu alë? Jo, unë e shumë që... A di pse, Luana? Po, bujarë. Sepse Adelina ishte originalë. Ata i su shumë. I du shtiru. Mirë, më kundërështoj. Sepse kemi edhe lojën finale për pik. Moj Adelina. Moj, po kush të shkruan, moj? Olqa. Se the me burrin si kam punët mirë, kush të shkruan? O, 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 na putet është i njërë. Oke, të shojnë sa imi pik, sepse kemi dhe lojën e fundit ku luftojt për pik, pasaj kemi rrotën. Unë plasa, unë plasa të jepoj telefonin për skapit ku shonë. Luanët e kuq, kanë pjot? 100 e... Po se më kogë? 500 pik! Dhe Luanët e verë kanë? 610 pik! Okej, tani të shkojmë të kloja e fundit, të kë Luanët, ku ne do hedhim halde, jo vale. Të gjithë me mua dhe pasaj do të rejtdoj se kush dhe luaj dhe si dhe luaj. Që shke pabesi, që shke pabesi. Pabesi, pabesi. E ani me mua, ju në të bujare, Delina. Okej, jemi pozicionuar, janë brënda kutive, një luani kuq, një luani verdh. Dhe kanë sfidën e tyre më të vështirë. Kjo është nuk e di për çfarë arsye loja më e preferuar që ta dini e publikut. Në çdo pyetje që ne bëjmë aty te rrjetet tona sociale kërkojnë të ribëhet kjo lojë. Seriozisht? Po, sepse sidomos kur ka goca seksi kanë qejf të shohin të ç'a. Ha thuja të shpëndojnë. Jo, jo. Ti duhesh të prisja. Po e prisja. Ti duhesh të shohësh që era jashtë unë di këtë lojë. Se na qitën gjithë hormonet. Nuk kisha çfarë të pyesja se i morëm gjithë informacionet nga ju dy. Do eci me Florën që i bën pyetjen Bujarit. Në rast se Bujari refuzon të përgjigjet, do duhet që të dy bashk të lagen.
Lagën në kuptimin e mjaftimit. Kushdo të refuzoj nga ju? Nga goja e Luanit. Bravo, okay. Bujari, në rast se përgjigjemi, kemi 50 pik, në rast se lagemi, kemi vetëm 20 pik për mundimin. A lagët burri për 50 pik? I dështën bujar. Unë se kam mendet e pyrtje, kam mendet këtu nëllët. Nuk del, në qofë se ti na je përgjigje, pa merak. I dështën bujar. Ti ke prenu të bashkëpunosh allëm artist muzikës moderne, në i sonte në zemër Luana. Dumë të në thush emnin e ati ose asoj këngëtari, këngëtari, shqiptare, shqiptare, që do e ftoje të një live, një bashkëpunim, me emrin ati asaj këngëtari, këngëtare, që nuk do bashkëpunoje kur në i bashkëpunim, përgjigju me volle ose laju një holle. Ki parasysh që lajën a dysh. Bashkëpunimi ishte me këngëtarë të muzikës letë, apo popullore? Moderne. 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 Për që dush, që dush? Atëherë do të preferoja mikun tem cilin kam të bules, më mirë thonë jo simpati, Aleksandr Gjokën. Bravo! Efton son të live në një bashkëpunim Aleksandr Gjoka. Po me atë të cilin nuk dojet bashkëpunoje. A i cilis dojet bashkëpunoje. Që nuk të doje me boj kong. Që së kom punë, kom me bo me Sandri, nuk e bëjtët me ty. Me shokun e ti, e redër më kashin. O, që? Qëhet? Dhe o përgjigje. Qëhet? Kjo është pyetja e bujarit për Florit. Krye fjallë kanë qenë lëvizjet e tuja mediatike. Fillimisht largimin nga shtëpia jota e parë mediatike Top Channel, e me pas në programin Piranja në televizion ABC, ndaj në sonde në zemër Luana, duhet të dim, shfarë dhe si ndodhi në të vërtet në të dyja lëvizjet dhe ku pritë të shojnë Flor Binaj në sezonin në ri. Përgjigju me valle ose lau në halle. Ja pare gjukimi që bënë. Pa dhënë përgjigje, filloj yje. Po si bënë yje, më përjeni me ne, me të kushin. Pyetja e vështirë. Jo, nuk është shumë vështirë. Unë zakonisht jam shumë i lidhur jo vetëm me njerëzit, po edhe me objektet. Dhe në qofë se... Kur ne rritemi, ato këpucë të cilet nga kanë quar në shumë vëndet ndryshme, nga kanë kemi bërë rrugë bashkë, nuk nga bëjnë më, sepse... As ne nuk i apim do të më këpucëve, as këpucës në apim do të më neve. Që që gjithësësi ne i falenderojmë ato këpucë, që na kam dhe mundësin për të bërë të rukëtim, dhe kemi veshur këpucë të reja për rukë të reja. Bogor, bogor. Shumë e bukur. Shuhet të dhujaj. Shuhet, ajde shpëtun ca, shpëtun. Dreni. Adelina. Më të gjoni? Jo. Oke. Fitoria jote në dance këtë vit shkaktoj shumë polemika ka shkaktu kjo fitore. Kështu që ne të pysim dhe duham të dim qëfar ke për të thënë gojve të liga që thonë se e ke blerë që minu në përgjigju me vale ose laju në hale. Wow. Si fillim gjitha ta që më njofin dhe ata që shofin sigurisht e din që unë talentin shumë të madhe kam për vazim dhe nuk besoj që ato që kanë ndjek spektaklin ne kam pa që unë e kam merituar pa dyshim. E dyta nuk ju isha gëzu ati trofej atë shumë nëse do e kisha blerë dhe sincerisht kam që të përjetu atë stres atë dit sa që nuk kam pas gëzim më të madhë kove të fundit. Dhe treta, sa kam ble pikët e Luana sot, a që kam ble atje? Pyetja për Dren Abasën. Uroj që Dreni mos përgjigje. Dren, a të pëlqen Antonella? Jo, jo! Po për shaka, jo e... Ti që shako, pa ti? Shaka është, po imagino të vazhdo në pyetja, dhe me që po, nga thuaj sonte. Jo, pyetja është të Dren. Dren kemë performuar live në disa nga këngët më të mira shqiptare. Këngëtarët.
këngëtarët më të mirë shqiptarë si Gjent Salihu, Elina Duni, Eneda Tarifa dhe Anjeza Shahini. Ndaj, në sonte, në zemër Luana, duam të na rëndisësh këta emra nga ai ajo që këndon live më mirë si pas teje. Përgjigju me valle ose laju me halle. Që është Gjent Salihu? Ja, dhe njerë. Gjent Salihu, Elina Duni, Eneda Tarifa dhe Anjeza Shahini. Ishte vetëm një mashkull, a? Po, mashkulli është i pari dhe pastaj tre femrat. Renditi kush? Gjent Salihu kënon fantastik. Fantastik. Tash ti cilin do rendisësh më të mirë? I dytë. Po, është edhe Eneda Tarifa, është jashtëzakonshme për mua. Duhet renditje. Gjent Salihu, Eneda Tarifa, pastaj Anjeza Shahini. E treta Elina Duni. Elina Duni e katra. Është pak vështirë, po kjo është renditja. Okej. Gjithsesi e tha. Shkreta unë më dëgjoni, shkreta unë, shkreta unë, merë më s'pak the, merë më s'pak the. Jo, merë më s'u hargjot, ku tatu më s'u hargjot. A, më s'pak the, dikta, më s'pak the, më s'pak the. I dashur bush. I dashur bush. Na të rego, sonte, sa lek të dha i liri. Trabi, trabi! Del trabi për të atri. 5.000 euro. Ja pas kalon, ti dha. E, kusht t'i falë për smirë? I lirë. Po. Për këngën që i dedikove, apo për qëfar? Për vlazërin. Asa i dhe të është, asa i dhe. Vazhdoj me pyqë. Ska i gjë? Sabian, ti gjithmonë një prezentuar si njëri social që bën shumë miqësi. Ne, sonte në zemër Luana, duam të nga tërgosh e emër në personajë shqiptarë që do të aquaje si mikun tënë, më të mirë në showbiz. Dhe emër në ati personajë shqiptarë që ke futur në listën tënë dhe të zezë në shoqëri, përgjigju me valle ose laju në halle? Do të lajmë në valle. Do japë 100 pikë Sabianit që ma pranoj lojën. Sabian, afro bashkë me Antonellën, Antonella... Jo, Antonella, je dhe ti. Je dhe ti. A jemi gati? Tre... E ndimojnë pak Sabianin? Mos të punojnë stikti. Ky Luani... A jemi mirë? Ky Luani këtu të sepë që ka me urth. Antonella Berisha, nëse nuk është bos... Të premtoj sonte? Po? Nësë premtoj asje. Nuk doa premtime. Atere, nëse nuk është bos, të mos afrohet. Kjo është deklarata jote që ke bërë në rjetë. Madje, fill pas kësaj, flitë se ti ke gjetur dashurin në sonte në zemër Luana. Duam të na zbulosh dhuratën më të shtrenjtë që i ke bërë vetes dhe dhuratën më të shtrenjtë nga partneri bos. Përgjigju me valle ose luje në halle. Dhe vlerën e tyre, dhe vlerën e dhuratës. Ta një dhuratën që i ka bërë në ati. Dhe anas jeltës. Dhurata ma është trend që ke marrë dhe dhurata ma është trend që ke marrë. Unë i kam duruar vetën time, vlej shumë, me thënë drejten, nuk kam një qmim, po vlej. Për të vlej tepër. Në ti e dhurata me... Po, që i kam duruar në ati. Qa ishte? Vetja ime. A, oke, dhurata ma është trend. Po. Ta një dhurata që t'ka bërë bosi? Jebu pa lek, një. Më ka dhuruar një duplex në Tiranë. Që të dhuruar? Një duplex. Po. Një shpi, shpi. Apartament duplex. Po në ngellëm të dhuru vetërës për e për kështë i 30 metra ka trorë. Okej. U varët ku t'i dhuruar është t'i. A da i da vlerat, Antonella? Vlerat. Nes për e për kështë duplex. Luana, me që jemi të kjo pjesë, mund dali pak kamerat fokusohet tu? Për gjitha ta që jatë interesuar, mund të kontaktojnë të më. Okej, e mbyllën me sukses, Luanët, e janë me mua në mes të skenës, kujdesi rrute mu sërstojni. Ja, pa se jam unë aty, më se vritë me e. Sje, e vërte. E janë i shkojnë direkt në rota. Shkojmë me njerë të krota, them unë, sepse i kemi galuar shdo një mitë në oraret e televizionit që i rajme mua. Ui, rota! Shpërnda unë si pas grupeve. Teni më rota! Edhe do shojmë në këtë moment final si jemi me pik. Kushka së përruar më shumë pik,
Luana të Verçh. Duhet veni rresht. 810 pik me Luana të Kuq. 650 pik. Fal. Po treni ku ka X, Antonella ne kemi këtu. Treni shkoj me Rafa atë që numëro pikët. Po çiçë. Lul Basho keni vënë numër pikën? Ristani, ristani. Ma akuzoj prap gjithmonë ka shkuar. Ne ishim 610 para. Treni rrushi. Sa ishim? Treni erdhi shvesh. 610. Treni erdhi shvesh. 500, 500. Më besoni që ishit 500. Treni jeni sërish me më pak pik. Rafa. Që do shohim se sa keni fati në drejt. Rrota, rrota është shancyni i fundit. Kush e ka nga grupet fati më të madh në dashuri? Jemi më shumë fat në dashuri këtej apo këtej? Tek ne Antonella ka më shumë fat në dashuri. Absolutisht. Po te di, di se ka qenë shansi funit. Sabiani. Vaje, di se ka qenë shansi funit i Antonelës. E kuptuam nga përgjigja. 250.000 euro. Okej. Okay. Jemi gati për kush është skuadra me Sabiani gjithmonë fiton. Adelina ka fituar kompeticion, atëherë un fitova 2. Që do shohim njerëz si jemi këtu, ha? Okej, okay, kush e rrotullon? Atëherë Adelina me qësë. Adelina se është poza e vetme edhe te ju Antonella si alem? Po, Antonella. Apo të ka marrë malë? Jo, me që Antonella ka marrë një apartman 300.000 euro, unë e të një që më jetë atëto. Okej, atëherë të parë që të lojnë janë luanët e verë. Me mikrofonin? A jemi gati visi? Adelina fort të pak të një rrotullim duhet të bëj. A jemi vetim kratat. 3, 2, 1. Shisha. Bravo. Shohim zemrën e Adelinës. Okej, okay, prej, prej, posa, nuk e hapim, nuk e Antonella, Antonella. Shohim si jemi me fatin bova të Antonella. Bova ki, bova ki, nuk ka piket maksimale. Okay. Nga kuptu? 3, 2, 1. Ta griva mishi 2, ha? Ok, hajde. Ecim të gjithë në mes të skenës, i hapim në mes të skenës për të bërë kështu edhe mbylljen. Një sekond, të bashkojmë të gjithë. Të bashkojmë të gjithë. Gati, ols, gati. Ervis Behari, e ja dhe ti me ne ju lutëm se jemi gati të bëjmë mbylljen. Të shojmë kush janë fituesi dhe mbrëmjes së sotme. Ape, olso. 3, 2, 1. Plus 10, plus 5. Kemi fitu! Luana të dhe, oh! Janë shumë tani! Fitu e së... Pasha Zotin. Ja, ja. Ndje keq, ja ku e ke. Fal, ja ku e ke. E mbyllim kështu duke falendëruar të gjithë shikuesit që na kanë ndjekur edhe në këtë mbrëmje. Faleminderit që jeni shumë besniku drejt këtij programi. Uroj që t'jeni argëtuar me ne. Besoj që ka qenë po ashtu një nga programet më të mira dhe ne nuk e mbyllim dot zemrën Luana pa e lexuar nismën edhe fitoria të cilat familja shkon, se ndër të tjera kemi marrë edhe këtë nismë që uroj ta çojmë deri në fund bashkë me ju. Këtë javë ndihma shkon për fëmijët e familjes Agjaku. Blue Kids do të mundsoj veshje për të dy fëmijët e saj. Gjithashtu do të ofrohet ndihmë specializuar për fëmijën e tyre 3 vjeçar, i cili ka probleme më të folur dhe ka nevojë për logopedi. Ky shërbim do t'i mundsohet nga qendra ABBA We Love Children. Yeah, bro. Sidi Mihali është eksperte për zhvillimin e fëmijëve dhe drejtuese klinike e kësaj qendre. Ju faleminderit shumë që na jeni bashkuar dhe urojmë që ju kemi bërë sa të pak të lumtur edhe sonte. Natë mirë, ju duam shumë, nuk e mbyllim pa festuar Sabiani dhe Antonella. Skena për ju. Jam të nazit, jam të lehet, dhe ti jam të. Jam të
ka cërën atë janë duja.